Në për bugjet, RTK-si aprovoi pjesën e dytë të bugjetit për vitin 2024. Sa i përket projeksionit bugjetor për periudhën prill-dhjetor, zyrtari i lartë i RTK-s, Gazmend Rexhepi, shpalosi planifikimin për 6 mujorshin e dytë të vitit 2024. Televizioni i Kosovës ka paraqitur bugjet, planifikimin bugjetor për 6 mujorshin e dytë, duke u bazuar në bugjetin e RTK-s për vitin 2024. Struktura e hyra është e paraqitur 4.480.000 hyra nga qeveria e Kosovës, ndërsa pjesa tjetër është hyra detanake. Në vlerë të përqindjes, 82% është hyra janë nga qeveria e Kosovës, ndërsa 18% janë hyra nga burimet detanake. Pjesë përbërëse e hyra nga marketingu 425.000 euro, hyra nga marketingu me kompenzim 150.000 euro, hyra tjera janë 150.000 euro, si dhe hyra nga Ministria e Kulturës dhe Rinis për organizimin e festivalit në derë për 250.000 euro. Në kuadrë të këti bugjeti, zyrtari Gazmend Rexhepi theksoj se sa i përket blerje së veturave për nevojat e radiotelevizionit të Kosovës, janë para par 500.000 euro si form e një lizingu financiar, kurse deputeti Palekaj kërkoj raport për të hyrat financiare të RTK-s. Oshtë njaftë shqesuse pasyra financiare, shpenzushmeria e tyre, sepse ka njaft qështje që duhet të diskutohen dhe në bazë të gjeturave, me që unë nuk jam pona ditë kur keni raportuar, me ndoj që duhet ju shqetësoj edhe juve, edhe neve si financu si kuvend. Në ndërkohë, sa i përket çështjes së konfliktit të interesit, pyetje kjo e shtruar nga antar të komisionit drejtuar kryetarit të bordit Besnik Boletini, a i tha. Çështje që është ngrit nga drejtori përgjithshëm, edhe na si bord kemi miratimi auditit, e kemi marrë raportin edhe jemi duke e shqyrtuar. Përderisa kryetari i Komisionit për Buxhet Armen Muja tha se në raportin që i është dërguar Kuvendit të Kosovës ka një mospërputhje për shpenzimet në paga të RTK-s. Ne kemi pranuar pasqyra financiare, jo raportin vjetor financiar. Ne në baza vjetore e kemi marrë këtë raport vjetor financiar nga RTK-a bashkë me pasqyrën financiare. Sa i përket punëtorëve, nëse kërkoni dhëna zyrtare për numrin e punëtorëve të rregull, asnjëherë të kë ndër vitin e fundit si ka pas 980 punëtorë sa ishte atë. Ajo që ka ndodhur është kjo. Vitin e kaluar në festival ne kemi pas të angazhuar diku një 134 veta, cilët kanë pas kontratë me RTK, instrumentista, këngëtar, të ftuar, gjithçka. Dhe në momentin që RTK bën një pagesë për të, ajo regjistrohet edhe në ATK. Por nuk do të thotë që ata janë punëtorë të RTK-s. Numri i punëtorëve nuk ka si manipulohet, është fakt. Amexhekaj gjithashtu theksoi se RTK ka kursime në paga të paktën 1.6 milion euro. Para aprovimit, deputetet pjesëmarrës në Komisionin për Buxhet kanë trajtuar çështjen e borxheve të transmetuesit publik, duke thënë se duhet të bëhet urgjentisht shlyerja e borxheve.